Ndajtën vjen keq që teksa Tirana po ecën me një shpejtësi të jashtëzakonshme, disa qyqar që kanë ngelur mbas Saliut edhe Ilirit, po humbasin vitet më të dobishme tjetër që mund të lejnë një shenjë. Unë e di që puna që bëj është punë shumë polarizuese. Ka ca njerëz që më duan, ka ca njerëz që më urrejnë, as vetë se dim pse, dhe që e kanë 20 vjet këtë histeri. Po në fund të ditës, pyetja është çfarë ngelet nga puna e çdo njeriu. Ai sheshi aty do ngelet. Ai pazari do ngelet. 40 shkolla do ngelen. Këto këndet e lotrave, këto rrugë të reja që janë bërë, ai bulevardi, gjithë investimet që kemi bërë parku liçenit, parku i Farkës, kopshti zoologjik, më që po flisim për zoologjinë dhe botën e kafshëve. Kopshti botanik që do të vijë kështu me radhë. Pyetja është, nëse i adresohesh një njeriu thjesht, çfarë ka bërë për ty Ilir Meta? Përveç se sillet si lunatik, edhe përveç se e ka kthyer gjithë histori përputhen, spërputhen. Pra një dram kalamajsh, pra një dram njerëzisht të papjekur. O çka ka bërë për ty Sali Berisha? Dhe kur shikon se si ca njerëz janë gati të hedhin bomba Molotov. Dhe ti thua po për çfarë, se çka ka bërë? Më thua një shkollë, një kopsh, një çerdhë. Po ti marrim rrugët me radhë, merr rrugën Mustafa Matohiti. Pa shkolla Kosova ngjitur me dritaren e Saliut është prova më ulërice e diferencës sonë. Ishte parking për të bërë pallat i tyre. Më kujtohet po. U shpronësua për të bërë shkollë nga ne. Pra në çdo rrugë, mirë ke sheshi Skënderbej që diferenca është ulërice me rreth rrotullimin dhe sot ka një sheshku dhe Molotovët i dhe në rehat. Po dhe rruga e Saliut. Pra nuk ka një vend që nuk e kemi prekur përfshi dhe gurën e largët që deri dje mezi shkoje dhe sot është 3 minuta nga rreth rrotullimi i Lundrës. Ndaj në këtë sens apeli im për administratën dhe për gjithë kolegët është fokus te puna. Kjo do harrohet. Këto Molotovë do konsiderohen si ndeshja e derbit ku hidhen flakadan. Po puna do ngelet, vepra do ngelen, reputacioni i Tiranës do mbetet. Kështu që ajo që mund të them për protestën është ky është një vend i lirë, po mos ja merrni fytyrën Tiranës. Është e njëjta histori që ndodh me protestën këtu, ndodh me ata të tjerët që merren me rajin. Domethënë gëzimi i disa njerëzve, eksitimi i disa njerëzve që të shahet Tirana, të shahet Shqipëria. Shqipëria nuk është me tapi e Tiranës dhe Tirana nuk është me tapi e Larierit. Shqipëria dhe Tirana janë kantiere të jashtëzakonshme transformimi, ku kryeministri me vizionin e tij dhe administrata e bashkisë me vizionin e saj po bëjnë këto transformime, po në finale qyteti dhe shteti do ngelet këtu, vendi do ngelet këtu, Shqipëria do ngelet këtu. Dhe ku shikon dhe se disa njerëz eksitohen jashtë pa e parë fare, janë të vërteta vendimet e gjykatës, pa pasur ende vendim gjykate. Janë të vërteta aludimet e rajt, pa pasur ende një debat ose mundësi të dëgjohet para tjetër. Të gëzohesh se si qytetit ose shtetit tënd t'i vjet një stërkëmbsh, më duket gjesti më jo patriotik. Ti mund të kesh gjëra personale që kur vin zgjedhjet, thua unë e bëj më mirë se ky. Po të thuash që unë urraha biçëm. Dhe tani dua të futem me zor ke vendi ku qytetarët nuk më dhanë këtë besim dhe më dhanë rezultatin më turpshëm ndonjëherë dhe të gëzohesh që digjet qyteti se ka dhe një nonsens. Kjo ndërtesë është monument kulturë, nuk është shtëpia ime private. Unë këtu vi për të punuar. Kaloj më shumë kohën në apartamentin tim, po patjetër, po nuk është shtëpia ime. Kështu që të thuash që po e bëjmë këtë për teatrin dhe po djegim një monument kulturë që është realisht monument kulturë sa i sishte me ligj, është diskreditimi më i madh. Pastaj ta mbyllësh protestën duke thënë lironi Saliun. Aty pastaj vërtet ka ta ndiset kokoshi një thelë se kuptojnë që interesi është thellësisht banal dhe jo parimor.